Një akt i paprecedent, sikur më parë një dëshmitar del me zë dhe figurë dhe denoncon publikisht bashkëpunëtorët e tij në trafikun e lëndëve narkotike. Albert Beliu, 51 vjeç. Në 2000 shkëputoj në Dali, punoj bashkë me zotin në grupin e Agron Gjabajt, jenë 2200. Punoj punën e kokainës. Video e publikuar nga Partia Demokratike sjell rrëfimin e Albert Veliut, i cili pretendon se është bashkëpunëtori i vjetër në trafikun e lëndëve narkotike me vëllain e ministrit të brendshëm. Veliut zotohet se në audio përgjimin e publikuar pak ditë më parë, është zëri i Agron Gjafajt. Ato gjitha janë gjëra që janë fakte reale, si zëri që ne kemi folur, po që ku të duash, ai zë është. Por a ka qenë dëshmitari personi që ka kryer audio përgjimin? Albert Veliu jep këtë përgjigje. S'kam lidhje. Veliu thot se aktualisht Agron Gjafaj merret me trafikimin e lëndëve narkotike dhe punën ja lehtëson dhe policia e shtetit dhe drejtues të kufirit. Para 6 muajsh, ti kërkuan bënë një nder për të hedhur barishte për Itali. Çfarë barishte sonse të thotë 6 muaj? Vetëm e vuran prop për ta zbeshur me fjalë se cili është Agron Gjafa. Po kishte me Detonim Vlorës bëj shumë dite shpeshe me këtë shefin e kupi dhe qatë e më punë të tyre. Albert Veliu ka kryer dënimin me burg në Itali për trafikim të lëndëve narkotike, po përse vendosi që të dalë publikisht dhe të flasë kundër Agron Gjafajt? Kur ashtë bërë dhe mua në solin paket cigare, në co pletë, si shokë, pra ishtë a këshim bërë për në tjetërin. Ashtu më la dhe mua në baltë. Dëshmitari thotë se pas publikimit të audio përgjimit, është kërcenuar familja e ti. Sot po plasim, i kështë eva djerë dhe puna. Pas publikimit të videos, Lulë Zimbasha i lëshoj këtë ultimatum, Edi Ramës. I paralemëroj sot të dy, Edi Ramën dhe Fatmir Gjafën, para gjithë shqiptarve dhe para gjithë botës, larkë duart nga presioni dhe terrori shtetëror dhe mafios, ndaj dëshmitarit Veliut,